Merr më shumë lëndë ushqyese, më shumë shije. Zbulo sekretin për të marrë më shumë energji, për t'u ndjerë më të rinj, për të qenë më të shëndetshëm. Ju prezantojmë Delimano Nutri Life, shpërbërësi i fuqishëm ushqimor, produkt i ri nga Delimano. Jo vetëm si një këshillues vaktesh, por edhe si një prind, mendoj gjatë gjithë ditës se si do bëj receta plot energji për djalin tim dhe nuk ka pse të jetë e komplikuar, pak kujdes dhe receta të thjeshta janë më se të mjaftueshme. Dhe për këtë më ndihmon përditë shpërbërësi Nutri-Life. Ushqyerja e duhur mund të ngadalësojë efektet e plakjes dhe të fuqizojë metabolizmin, ndihmon në forcimin e imunitetit, parandalimin e ftohjeve dhe gripit dhe madje edhe përmirëson treguesit jetësorë si niveli i kolesterolit apo tensioni i gjakut. Për pajisje të ngjashme në treg do të paguanit mbi 300 euro, por sot nuk do të paguani as 300 dhe madje as çmimin e rregullt nga 12.990 lekë, sepse Nutri Life e merrni sot me një telefonatë për një çmim të papërsëritshëm, 6000 lekë kursim për vetëm 6990 lekë. Mjafton pak kohë dhe me ndihmën e Nutri-Life çdo mëngjes përgatis petulla të buta plot me proteina, të cilët e mbajnë të ngopur gjatë gjithë ditës dhe me energji. Po jo vetëm kaq, receta të ndryshme, pure, supë, smoothie dhe salca nga më të ndryshmet për snackun e pasdites. Fëmijët kanë nevojë jo vetëm për ushqim të thjeshtë, por edhe për vlera ushqyese të cilët i ndihmojnë ato jo vetëm të rriten, por edhe të qëndrojnë të fokusuar. Prandaj, unë zgjedh gjithmonë receta të shëndetshme të cilat përgatiten lehtë edhe me fillimin e këtij viti shkollor. Në paketim do të merrni motorin efikas me energji dhe të qetë 700 watt, teh inoksi me 6 krah, kupën e madhe 900 ml, perfekte për të gjithë familjen. Por kjo nuk është e gjitha. Në paketim do të shtojmë edhe gotën e vogël shtesë për porcione individuale apo bluarje. Tehun për bluarje prej inoksi me cilësi të lartë, kapakët për të ruajtur freskinë dhe për të marrë me vete lëngjet tuaja. Të gjitha këto për vetëm 6990 lekë. Është një kënaqësi e madhe të shikosh se si vaktet shijohen plot me dëshirë, po në të njëjtën kohë edhe që marrin të gjitha vlerat që u nevojiten për një ditë plot energji. Me Nutri-Life unë mund përgatis çdo ditë super ushqime për djalin tim, sepse për të pasur energji si superheronj, na duhen ushqime po aq të fuqishme. Fillojmë ditën me energji dhe shëndet me Nutri Life. Telefononi tani dhe merrni setin me 5 pjesë me çmim të papërsëritshëm. 6000 lekë kursim për vetëm 6990 lekë. Nutri Life, fuqi, shëndet dhe shije në çdo gotë me një çmim të papërfillshëm.